Dy kompanitë që kanë në pronësi dhe menaxhojnë anijen e mallrave që shkaktoi shembjen e urës pranë portit në Baltimore kanë rënë dakord të paguajnë më shumë se 100 milion dollar për të zgjidhur pa gjysh një padi të ngritur nga Departamenti i Drejtësisë. Marrveshja vjen një muaj pasi departamenti ngriti padi ndaj firmës që ka në pronësi anijen Dali, Grace Ocean Private dhe kompanisë që e menaxhon atë, Synergy Marine Group, që të dyja me selin në Singapore. Akt padia kërkonte një dëm shpërblim prej më shumë se 100 milion dollarësh të shpenzuar nga qeveria amerikane për të pastruar mbetjet deri hapur portin. Departamenti i Drejtësisë ngriti pretendimet se sistemet elektrike dhe mekanike në anijen Dali nuk ishin mirëmbajtur siç duhet, duke çuar në avarin, që shkaktoi daljen e anijes nga kursi përpara se të përplasej me një këmb të urës. Shembja e një seksioni të urës në muajin mars shkaktoi pengesa për muaj të tërë të transportit komercial detar përmes portit të Baltimores përpara se rruga të hapi plotësisht në qershor. 6 punonjës të mirëmbajtjes së urës humbën jetën, thanë hetuesit federal, ndërsa pasojat mund të kishin qenë më të mëdha nëse policia nuk do të kishte vepruar me shpejtësi për të ndaluar trafikun. Brenda rreth 90 sekondash pas paralajmërimit në radio të një dispeçeri se një anije masive mallrash kishte humbur kontrollin dhe po shkonte drejt urës, oficerët arritën të ndalonin trafikun e automjeteve në të dyja anët e urës. Anija dali nga Singapori, 299 metra e gjatë, po nisej nga porti i Baltimores për në Sri Lanka, kur u përplas me urën. Zyrtarët shpresojnë që puna për ndërtimin e urës të përfundojë deri në vitin 2028.